pasuria që kanë ata në të holla, në përbankat e ndryshme, kryesisht në Zvicër, deri dhe në Kongo, në Kipro, e të tjera, në Angli, po në Angli kanë dhe pasurit paluqme shumë. Ma dje, edhe në San Marino kanë i pasurit paluqme, po atje në San Marino, se fillimi ishtë flinin hotel, ta kur vini San Marino, kur benin këto operacionet, po herën e parë kanë vajtë në hotel, pastaj nuk vinin me në hotel, po vinin tek një vilë luksoze e jashtë zakonshme, të cilën nuk dhjetë se në qa emri e ka vendosur, atje Monika me Ilir, metën, por që spaku edhe këtë po e heton, sikur se po e heton edhe mjaftë gjerat të tjera. Kështu që korupcioni këtyre pra thash, është niveleve të përbindshme, do më thanë, edhe mjafton vetëm privatizimet që janë bërë me firmën e Ilir Metës dhe në ndikimin e tia, qoftë kur ishte kryeministër i Shqipërisë, duke filluar me Bankën Kombëtare, me edhe me të tjerat me radhë, pastaj me Armon, me ato katër hidrocentralet, edhe me aferën e Qes Dias, që është super aferë e jashtë zakonshme, sepse mjafton vetëm fakti që me ato para edhe me thesarin e krabës që Ilir Meta përvetsoj, krahas këtyre që unë thash shpenzimeve kaq të mëdha gjithandej, por ka bler minier zingu, të blesh minier zingu në Kongo, e ka bler 300 milion euro. Dhe jo vetëm e bleu këtë minierin e zingut atje 300 milion euro, por nga ana tjetër, ata kongolezët i thanë, na ndërto dhe një spital të atë madhë që tjetë nga më të mirë të në Kongo, se po t'japi minierin e zingut dhe ndërtoj e i. Na ndërto dhe një shkollë, ta që tjetë shkollë modelat gjitha anët, prap me ato që do në marë, do t'japim atë minierin e zingut dhe e morja i në primjet, do vëdhe e ndërtoj. Gjithmonë, aferat i bënde me Kastrioti Ismailin edhe me atë avokaten amerikane Rebekën, dhe pasurit e shqiptarve, do më thënë, ju e shikoni vetë ku ka shkuar Floriri Krabës, ku shkuan Lek dhe Qes Dias, që del, do më thënë, implikuar 100% aty Ilir Meta dhe që ka, do më thënë, dore ti esh në atë aferë, bashkë me Kastrioti Ismailin e të tjera me radhë. Kështu që kjo zoi tani ka ngelur keq dhe s'ka çfarë të thotë kjo, nuk është problemi se këto të ardhura janë sa ato hyrit që ka marrë kjo në atë tokën që paska të ka i palati aty, edhe paska ndërtuar kjo palate, para njerë si ka marrë lejen kjo të ndërtimit atje. E dyta eshe e saj ku e gjeti këtë tokë kjo, ku që a fali kësaj, ku që a dhuroj kësaj, ku që a shiti kësaj, ku e mori kjo për pos shpërdorimit safit detyrës të Monikës edhe të Ilir Metës. Nga nga tjetër, ju po shikoni që kjo klanë, të më thënë klani Ilir Monika, që për nga pasurit janë përbindshat vërtet, të më thënë ua kalon Sali Berisha me familjen e ti, se e ishtë super miliarder, por me njerë vendin e dytë në këtë drejtime, ze Ilir Meta, dhe këta, të më thënë, me këto pasurit që kanë mërën, fakti tani që edhe miqët e tyre, edhe të afërmit e tyre i kanë vënë në lëvizje, dhe Ilir Meta nga një anë u thot atyre u bënë thirrje të hapur njerëzve të vetë në konferenca shtypi që lese i zvdekja apo lëvizjes partisë së Lirisë, se ka ndruar emrin ashtu, e ka bërë PLE. Partisë Lirisë thot vdekja mund t'i vijë thot vetëm nga vetja e saj. Do më thejë që mos të kalzojmë neve krimet që kemi bërë dhe njerëzit tanë kur t'i thresin, mos t'i kalzojmë. Këtë thot Ilir Meta, dhe nga nga tjetër, ju përshikoni qa përpjekje po bërë me gjitha dhe njerës që kanë përfituar pasuri marramense dhe që nuk janë vetëm të atyre që i kanë marë, pa ta gjysmën e ka Ilir Meta. Më nuk dua ta egzagjiroj dhe ta hiperbolizoj, por nuk pëndajet për shkaqe se shkojnë keqja ta ajo gjensila me atë bashkëshortin e vetë. Jo, aty brenda është Ilir Meta, janë pasurit e Ilir Metës, sepse ta po vlerësojnë danike, po shkonë spaku dhe të këta, do të bej verifikimin e të pasurive tyre, si i vune, si nuk i vune, dhe aty do të dali Floriri Krabës,
që ka përdoru Gjensila dhe që vazhdojnë dhe dyqanin e kishtë atje në Durrës dhe vazhdojnë dhe shise floririn e krabës që i jep të Ilir Meta. Edhe kanë bërë pasurit jashtë zakonëshme. Shikoni vetëm vila sa i ben aty. Si mund vijet një vila aty të Rolling Hills, më dhe në tek në komplekse tjera. Ajo minimumi është 1 milion euro. Kush bën këto, do më dhe me një koncert që dhe në këti, apo i dim se kemi dhe ne, do më dhe në plot në këta vipat këngëtare tjera, dhe shikojmë se qarë përfitimi ka e tjera, do më dhe në nuk mund tjenë, nuk mund të disponojnë miliarda, si që po disponojnë këta njerëzit që kanë qenë afër Ilir Metës. Do më dhe në, po vazhdojnë tani të marin masat për t'i fshehur këto pasuri. E keqja më e madhe është që SPAK po vepron me ngadalësi të jashtëzakonshme. Dhe për këtë ka përgjegjësi të drejtë për drejtë Dumani, sepse po i le, do më thënë, po i lejon këta, po i lejon që t'i marin masat për t'i fshehur pasurit, duke i zvarritur procesin, duke mos goditur me njëherë, në befasi, do më thënë, gjithë godas, se kur Ilir Meta i di, edhe Monika Kryemadhi i di një jashtë zakonisht mirë aferat që kanë bërë, i di një jashtë zakonisht mirë me këpë bashkëpunëtori i kanë bërë, ja shikoni sot ju aty, me sa pash, do më thënë, edhe se në SPAK isha, isha një gjyqë vetë sot, aty rri, do më thënë, e pret dhe e për cilë ajo guri, debutetja atje e Ilir Metës, të jemën e Monikës, edhe, do më thënë, ajo e shoqërusja e saj. Ajo e shoqërusja e saj, se ajo si shoqëruse ka vepruar edhe me valigjet, që i merte me para, edhe me euro, edhe me nga Tirana, në Rinas, në Rinas, në Angli, edhe atje, do më thënë, edhe e bande ishe si bank bashkë me një tjetër atje që ka qenë dhe drejtorë këtu në Tirana, i drejtorë Uri Sjelci këtu në Tiranë, dhe që a i priste parate Ilir Metës atje, ishe si bank, do më thënë, edhe që a jetë e fëmive, apo dhe që blinin pasurit të ndryshme në Angli të saj. Dhe kjo guri tani, i kalon të kufirin aty në Rinas, pa gjëtë keqë se ishi njerëz e Ilir Metës, gjitha ta aty, edhe me 5 lek të kjelbur atyre policisë daguanore, e linin ata të kaloni jo valigje, po sikur edhe, do më thënë, edhe thesarin e shtetit të kaloni atje, ata kompromentojnë e korruptojnë. Avokat, ju thoni që SPAK-u është shumë ja vashtë në raport me çështjet e denoncuara, kur pret të ketë një vendim, gjithmonë në rast se do të ketë, sepse duhet t'i prezumojnë pafajshëm deri në fund procesit, por nga ajo që është... Po, nuk flitet për pafajsi, edhe unë po i fajsoj, të them që këta janë të fajshëm, se nuk jam gjukat. Por, këto janë prova, këto janë fakte që janë servirur SPAK dhe SPAK, sepse ka dyshimet arsyshme, pa i ka nisur procedimet penale, dhe i ka nisur procedimet penale. Këto procedimet penale, po u themun juve, për që s'dinesh e mbaruar.